Ka shumë rëndësi mënyra se si ne gatuajmë. Jo thjesht për nga ana e cilësisë së ushqimit, por se sa shpirt, se sa zemër, se sa dashuri, se sa lutje vendosim në momentin kur gatuajmë. Një grua besimtare shkoi tek Shën Porfiri dhe i thotë: "Kam 2 djemë të vegjël, kujdesem shumë për ata, blej fruta, perime, çdo gjë e blej bio, pa hormone, sepse dua që t'i rrisë shumë mirë fëmijët e mi. Por djemtë e mi zihen jashtëmase dhe nuk po gjej dot shkakun. Çfarë ndodh në familjen time?" Atëherë, pasi e dëgjoi Shën Porfiri, i thotë: "Po më trego pak se si gatuan, domethënë, mënyrën, çfarë bën kur gatuan, çfarë mendon kur gatuan." Edhe ajo i thotë: "Unë kur vi nga puna jam shumë e lodhur. Edhe momenti i gatimit për mua është momenti i nxjerrjes së mërzitjes, së inatit, domethënë murmuris, flas me vete, më sillet keq shefi në punë dhe tër mërzitja vjen nxjerr në shtëpi. Edhe gjithashtu, edhe kur burra nuk mund ndihmon në punët e shtëpisë, një herë ndihmon, një herë nuk ndihmon, sepse burra zakonisht punojnë jashtë, edhe unë mërzitem, kam gjithë barën vetëm. Edhe i vetmi moment kur unë shpërthej, ku nxjerr mërzitjen, vrerin tim, është kuzhina, koha e gatimit. Edhe kthem nga puna e lodhur, laj për shembull spinaqin, e laj me nerva. Dëgjon zhurma të mëdha nga tenxheret, nga tepsit, zhurmë e madhe, luftë e madhe në kuzhinën time. Edhe Shën Porfiri i thotë: "Ka shumë rëndësi se çfarë mendon kur gatuan." Domethënë, ti kur trazon ushqimin në tenxhere, e trazon me murmuritje, me mërzitje, me hidhërim, domethënë trazon gjën materiale, trazon dhe mërzitje shpirtërore, edhe kështu gjella jote nuk është e bekuar. Ti u transmeton fëmijëve të tu, burrit tënd, një ushqim që mund të duket i gatuar mirë, por nga ana tjetër ti jep dhe ata helmin e mërzitjes. Domethënë një ushqim që është më i keq, do të thoshim, nga ushqimet që përmbajnë hormone. Dhe kjo transmetohet, dhe kur themi transmetohet kjo ligësi, domethënë kjo mërzitje jote, kjo hidhërim, gjithë vreri zemërsate, transmetohet jo në mënyrë magjike ose në mënyrë psikologjike, jo në mënyrë simbolike, por transmetohet në mënyrë të vërtetë. Domethënë, në vend që të transmetosh hirin e Zotit, domethënë, kur të gatuash, të thuash mëshiro o Zot, të punosh me gjithë shpirt, me gjithë zemër, të kënaqësh familjen tënde, domethënë ta bësh çdo gjë me shpirt. Jo vetëm për gatimin, kjo vlen për të gjitha artet e tjera, për të gjitha punët e tjera, për të gjitha profesionet e tjera, që njeriu në çdo punë të futin dhe zemrën, të futin dhe shpirtin, Krishtin brenda, sa më tepër vlen dhe për ty, si zonjë shtëpie, që kur gatuan të transmetosh edhe shpirtin tënd, lutjen tënde, dashurinë tënde, ëmbëlsinë tënde. Prandaj përpiqu, nuk po të them të thuash lutje të gjata, i thotë Shën Porfiri, po të paktën të thuash mëshiro o Zot. Të ndihesh që po gatuan diçka për familjen tënde të dashur dhe ta mendosh se gjithçka po e bën si për Zotin, si kur të vijë Zoti për drekë në shtëpinë tënde, të vijë Zoti për darkë në shtëpinë tënde, ta bësh diçka me shpirt edhe me lutje, duke punuar, duke lar frutat, perimet, duke trazuar gjellën në tenxhere, thuaj: Zoti Jezu Krisht më shiron. Këtë lutje të shkurtër, ose dhe më shkurt, më shiro o Zot, duke trazuar, më shiro o Zot, dhe kështu do bekohet gjella dhe do bekohen të gjithë anëtarët e familjes sate. Edhe kjo grua kur shkon një herë tjetër tek Shën Porfiri, shkon dhe falënderon sepse pa ndryshim kolosal në familje. Djemtë e saj të vegjël nuk grindeshin më me njëri tjetrin. Prandaj të kemi kujdes, jo vetëm nga hormonet, domethënë nga ai hormoni material që mund të kenë frutat, perimet, çdo gjë që na ham në këto ditët e sotme, por të kemi kujdes dhe nga hormoni shpirtëror, nga murmuritja, nga mërzitja, nga hidhërimi, nga mallkimi, dhe të kujdesemi që në çdo punë që bëjmë, ne të fusim shpirtin dhe Krishtin, zemrën, dashurinë, gëzimin,
të razohet gjella, të razohet me lutje, të razohet me gëzim, se do t'ju transmetoj njerëzve të mi një gjellë të shishme dhe të bekuar. Kur shkuan dikur në malin e shenjtë dy djem, kishin vënë re që në manastir gjërat bëheshin me lutje. Dikush gatuan dhe thoshte lutjen. Dikush tjetër pasi gjalla u gatua mbushte pjatat me lutje dhe me gëzim. Dikush tjetër shtronte kartpecetat me gëzim. Dikush tjetër pirunët, lugut, thikat, të gjitha me radhë. Çdo gjë e bëni me gëzim. Edhe këta djem që ishin mësuar në botë që nënat me mërzitje, do më thënë hidhin lugun me mërzitje, dëgjoshin zhurmat e tepsive të tenxhereve, i thonë po më habisi mënyra se si ju shërbeni. Edhe murgjit i thonë këtyre djemve që ne çdo gjë këtu e bëjmë si për Krishtin. Pra ka shumë rëndësi që në çdo profesion, pra në çdo zanat, në çdo punë që bëjmë në shtëpi, kur pastrojmë, kur gatuajmë, ta bëjmë me shpirt edhe me Krisht. Ta bëjmë me shpirt edhe me lutje, sepse këtë bekim ne u transmetojmë kështu edhe pjesëtarëve të tjerë të familjes sonë. Pra, të kemi kujdes, jo thjesht të frikësohemi nga hormoni që kanë frutat, perimet, ushqimet materiale, por të kemi kujdes edhe nga hormoni shpirtëror që ne u transmetojmë të tjerëve. Amin.